Përshëndetje fëmijë të dashër, po besoj që jeni mirë. Sot nga lënda gjyshive do të mësojmë më shumë për teatrin, pra nuk kemi nevojë të punojmë shumë me libra, sepse nuk na duhen, sepse vetëm do të marrim informacione shtesë për teatrin dhe funksionin e tij. Unë ju tregoj se çfarë do të mësojmë, do të identifikojmë elementet e teatrit dhe funksionin e tij, dhe do të improvizojmë shfaqje teatrale. Pra, e dim që në orën e kaluar, kemi mësuar një tekst të ka qenë gjyqi kundër ujkut. Unë e kam paraqitur vetëm faqen e parë, sepse nuk do të analizojmë ose diçka të tillë tekstit, vetëm se do t'i shikojmë dhe do të tregojmë për elementet përbërëse që ka ky tekst. Pra po e shohim fjalët të cilat kanë ngjyrë të gjelbër, po flasin dy persona, po flasë gjykatësi me ujkun, dhe në këtë rast, kur dy persona zhvillojnë një bisedë mes vete, quhet dialog. Kurse kjo me ngjyrë të kaltër që po e shohin, e të cilat janë sqarimet të cilat i jep autori, se çfarë duhet të bëhet ose çfarë duhet të bëjnë personazhet në fjalë ose në tekst, e quajmë me një emër didaskali. Por tani shtrohet pyetja se çka është teatri. Çka më merr mendja? Teatri është ndonjë tekst apo është diçka tjetër? Teatri është ndërtesa ose vendi në të cilin luhet në skenë një tekst letrar i shkruar për këtë qëllim. Pra, teksti që diskutuam pak më parë, Ujku dhe Gjyqi, ishte një tekst letrar për të cilin mund të bëjmë edhe formë të dramës ose shfaqjes teatrale. Po ju prezentoj me Teatrin Kombëtar të Kosovës, i cili gjendet në Prishtinë. Pra, besoj që shumica prej jush vetë tashmë e kanë vizituar dhe e din vendodhin që kaj. Dhe teatri tjetër është Teatri Kukullave ose Teatri për fëmijë Dodona, i cili po ashtu gjendet në kryeqytetin tonë. Tani të shohim se çfarë është shfaqja teatrale. Shfaqja teatrale është një punë shumë njerëzve me profesionet të ndryshme në kryet të cilive është regjisori, i cili i zgjedh të gjithë dhe i udhëzon se çka duhet të bëjnë dhe si të veprojnë. Pra po e shohim që shfaqja teatrale është një kombinim i profesioneve të ndryshme i cili paraprihet nga regjisori i cili është kryesori, duke i ndarë punët e tyre. Por skena, çfarë është skena? Skena po ashtu është një vend. Dhe ai vend gjendet në sallën e teatrit në të cilin aktorët shfaqin lojën e tyre, ose dramën e tyre. Ai që luan rolin, quhet aktor. Më shpresoj që shumica prej jush, vetë se jeni aktor dhe keni bërë shumë skeqe, apo loja skenike edhe në përklas të cilat kanë qenë në libra. Pra, skena, kjo është skena e Teatrit Kombëtar të Kosovës që gjendet në Prishtinë. Kështu duket pra skena. Pashtu, po e shohim edhe skenën e Teatrit të Kukullave, po e shohim kukullat këtu dhe po e shohim aktorët të cilët e improvizojnë atë se çfarë duhet dhe si duhet të veprojnë kukullat. Po e shohim këto disa marioneta. Marioneta e dim që janë kukulla të cilat lëvizin mendimin e penjve. Po e shohim kukullat e Harry Potterit, apo jo? Pra poshtë tyre ose mbrapa tyre janë njerëzit të cilat i kanë kukullat në duart e tyre dhe po i bëjmë këto lëvizje të cilat po i shohim. Kështu pra duket skena e teatrave. Por, çka është skenografia? Për skenën mësuam, tani kemi edhe skenografi. Skenografia është një pjesë e skenës që punohet nga druri, pëlhura e tjerë për të përfytyruar një mjedis të caktuar. Shkollë, dhomë, obor, shpellë e tjerë.
Pra dhe ju, po besoj që kur bëni aktrimin në klasë, mundoheni që ta rregulloni skenën me mjete të ndryshme dhe ajo quhet skenografi. Një shembull të skenografisë e kemi këtu. Pra, këtu e kam paraqitur një ambient të jashtë, me gjithë është në teatr dhe është brenda. Këtu po shohim që kam paraqitur një skaj të shtëpisë, këtu disa tavolina dhe kështu me radhë. Dhe personi i cili merret me skenografinë quhet skenograf. Por kush kujdeset për kostumet apo veshjet e aktorëve? Kuptohet që kostumografi, çka është kostumografia? Kostumet, pra, veshjet e mbretërve, lypsarëve, ushtarëve dhe të magjistarëve, apo çfarë do lloj veshje tjetër, të aktorëve i përgatit kostumografi. Dhe këtu i kemi disa lloje të veshjeve të cilat i ka përgatitur kostumografi për aktorët. Pra, po e shohim këtu që është Shreku, Pinoku dhe veshjet e tyre po e shohim që janë identike si ajo që kemi parë. Këtu po e shohim pra edhe një vajzë të varfër dhe një mbret, cila po ashtu është një parral. Por në teatr, a ka muzikë? Sigurisht që po. Dhe për atë muzikë e cila shfaqet në teatr, kujdeset kompozitori. Dhe kompozitori pra është personi i cili e zgjedh ose edhe krijon muzikën në një shfaqje teatrale dhe i cili e përshtat muzikën në bazë të asaj se si duhet të jetë në rastet e caktuara. Tani po besoj që i dëgjove me shumë kujdes dhe mësove mjaft informacione për teatrin, unë të lutem që të bëjmë një detyrë së bashku, ku duhet të lidhim shigjet punën me atë personin e cili kryen këtë funksion. Kostumografi, skenografi, aktori dhe kompozitori. Këtë duhet të lidhësh shembull rregullan dhe përzgjedh skenën. Kush kujdeset për këtë? A kujdeset kostumografi, skenografi, aktori apo kompozitori? Shkruaje dhe caktoje ashtu sipas funksionit dhe punës që ka secili person. Dhe në fond, do t'i jap edhe detyrat e shtëpisë, me të cilën ti duhet të marrësh disa materiale shtëpiake sipas mundësive dhe duhet të formosh kukulla. Provo pastaj që të formosh një dialog ose dram duke i caktuar rolet atyre. Unë i kam paraqitur disa shembuj këtu. Shembuj mund të marrësh do një brush, t'ju vendosësh sy dhe ti marrësh të dyja në dy duar dhe të bësh ndonjë dramë ose dialog sipas asaj që ti e shet arsyeshme. Mund të marrësh edhe lugët të plastikës ose çfarëdo lugë tjetër dhe të formosh ndonjë kukull duke bërë edhe ti kostumograf, pra duke ndërtuar kostume të ndryshme, duke i vizatuar edhe ndonjë figurë, ndonjë mimik apo çfarë do tjetër, ose kemi edhe dy shembuj të tjerë ku mund të marrësh gotën e plastikës, si ku në rastin tjetër, apo edhe çorapet dhe të bësh teatër të kukullave, pra si shpëshijet, ne këtu e kemi grisur pak çorapën, i kemi vendosur këtë karton ose paket dhe e kemi vendosur me nxitës. Njëti kemi rastin edhe këtu, ku i ke hapat të si mund të formosh një kukull ose një lodër të përtatër të kukullave dhe kështu argëto duke formuar dram që të bësh regjisor. Pra fëmijë të dashur, po shpresoj që do të argëtoheni me këto që i diskutuam dhe punimet që do të punoni. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.